Ja, ja. Nuk je shtatzan? Ja. Veç jetut? Po. Qaf se dyshon alat, qojmë të mjeku edhe vërtetojmë, bojmë një test. Apo vetëm e ki bo për me tut dikon? Ja, ja, valoj, si baj këto për me tut kërkanun, e? Po, kur ja kam thënë që të senas nuk i ko interesu fora, kështu që... Prallat s'mi interesojnë mua, mase. Ti interesojnë prallat ta? A dikush ti interesojnë ty? Ato që i ki jo, shti interesojnë ty. Okej. Okay. Me ato shko merë, se më mu s'mun është më marë. A thonë e ki qitë këtë fjallë për mi shku fjallë anë vesh Leos apo tutet? Jo, apo për Leon i qëjtë. Unë e kam pas tutin për vetën teme, se ju për këta. Po, se për këta nuk më interesan, më ta shumë, pa i qëjtë. Apo e ki bo, ki thonë që jem shtazon për me një qajo. E do shura jashtë, po, dhe më thonë. Po ju mërë, se fërë ti kam një unë e këto sene për jashtë bëllë. Se e ka një par, e ka, qëfse ti asë njëherë s'ki e frigu që e shtazon. Po e ki thonë këtë punë, po më mërë menja që e ki bo, jo, ose me tut Leon, ose me i thonë asoj, ej, qërë se na kemi bo dishka se, dhe më thonë, pa një akt nuk kryet, nuk me të shtazon kërkush. E di më tonë pa qatë akt. Jo, nëse e kam thonë në kamera nuk e kemi po që, e keni pas që ata fërsi? Jo, nëse e kam thënë, me nëjë qëllim, se kam thënë, për asë për me tutë këta asë kërkanë, sepse funit jam vetëm, edhe unë jam e zoja vetës, edhe nuk e kam thënë asë për me, po, ajo, jo, është aty që e she, ta shohi sa doje, mu nuk më interesan fare, edhe ta shohi që edhe është single, a puthe? Mo, së për... A standar prej gujen pak, se nësë me më... A puthe? Ma që e puthte. Njeve vesh nga intereson me dit, se unë s'pëm kujtojt që ju kumë po që keni bo dishka në Jorgana, po ka pas asë s'kina. Jini të i qullojnë atë shumë keq, a vëdi, jini të lujt me qëpar do letra për më bo një tjetërin, ose nda unë ose bo unë i bashkë. Jo, në kam full, valen, valoj, nuk kërthej. Valoj, edhe unë kam full, që ku e ta puthi, ata që e puthin prajme dhe i shola e shefa, jo? Puthe prap. Puthe prap. Puthe ti. Po se ti, jo, nëse puthi ata, me të rinat si puthi one. Ti të kanë pumër, pëse ja, dhoni puthi. A, po tash. Në, maj që i puthi dhoni, ka duhune. Antikona, që dhe ftyrën e vetë të regoj se ca e puthi me disprojmet, kjo të regojnë që e ki? Qa? Kështu që edhe unë e zbuloj, ose unë e di o Leo, për sa dhe që fjallë ti i qetë kështu. Ka dikush tjetër me folë? A dëni me folë dikush tjetër, apo ta dëgjojmë Antigonën? Diska. Po, Samet? Po, veç pak se kur ka orë Marcela në peditës parë, kur ka orë Leo konë në dorën tonë, nëse thu ti po pranohet, nëse thu ju s'pranohet. E paske ditë që ka doshur jashtë, pse e pranove me hi po këto? Edhe më kom bashkë këtu me tonë? Se kam ditë se në i kena qenë edhe të ndomë, edhe të nëjshën. Këshu a shone, se kam ditë se kjo që ka bësë, unë kam jetu vetëm. Unë e ti me menën teme që kjo e kohë, edhe unë jam ishim përshim me si ku që e kohë dhe full me ta. Po këtu? Nimi e ti sa me të skip se përzirë se ti nuk din asësen, okej? Jo, jo. Se kjeti shoka ta, nuk mund është ti mund të fanë se ti mund të fanë se ti mund të fanë kus vjenë. Marcella! Nuk e di qim përshim e sigur se aje e kohë, që e puthi edhe në prime, që e ka zoj që e puthi, apo të shikon e lela, ti ta shenjat ku hinë ti majna këtu, më prej të të presë.